Ta mos timi keni pa këtë javë. To 3 ditë. Kush do ja nisi i pari me nominimin? Po po ja nisi unë se unë as nuk di çka do nominoj se kam shumë qartë se me menje jam akoma atje në Amerikë. Mendoj që këta molla, you know, I don't know, nuk janë mirë, I don't know. Qis, janë, nuk janë, po... Fajmo... As I think, Luizi don't matter, Luizi. Nominoj Luizi. E di që është e bugur që Luizi tha, unë janë të lujtë, tha këtë, tha... Hollande, a, në Kanadezin ta që, kur të marëj a i fituzi Kanadez, tha, që i përimitoj, tha, do fillojme atë tjetër me Belgun, tha, se i konë, tha, dy gjërat mira, tha. Që që? Ka qitë presin dali Belgu. Po më naqe, unë naqe jërë du me nominu jërë Kalin. Du me nominu i Kalin, jërë që kom i Kalin atjeta, nominojt ma sjellim shpi jërë Kalin, të jypim jërë djetë në këtu Kalit tim. Du me nominu dhe edhe atë mërë, si e ka mërë a i mërë, a i rova e mërë, mërë Olten mërë ta nominoj dhe Olten, se, nuk, se Olta më gasmo Luizin, mërë unë e kom shokë ngusht Luizin. Unë do doja shumë të kisha mundësi të nominoj, e shala e këthe e mundja Arban, Arbana, please, Give me a second chance. Po, prap ke fri nga nominimi ke gjatë që ti... Andaj e dua një djol në nominim pa tjetër. Po, pesi njerë di... Apo... Jam Kiara, pra andaj nuk flas. Sepse Kiara nuk flet kur. Dëmballën ti me të para fundit, me problemin që kisha me dëmballën, mora një pozicionim në shtrat dhe aty kuptova që në base unë nuk mund të jetë 100% nga protagonistët apo dominantët e lojës. Shpirta, si ju kam shpirta. Si ju kam zemët e mija, ti fusim në e këngë në e valej? Bona, bona. Unë të thëjë që bona të nominoj... Gjithë më me siklet, po e... Çfarë bëri Dursakja? Çfarë tha Dursakja? Dursakja vazhdon si puna e çanit të burr. Do kam xhik do. Si te. Okej. Po kush mund ta fshikolloj ka fshikolloj ka. Në dorë do t'i ngel Elia sa të shkretës nuk ka se kush. Juve s'dukeni, po dhe ju nga Vlora jeni të ëmbël kështu. Juve keni mbas 40-ave, dejnë 40-ave. Të filloj dhe gjikur e unë jam shoku Luisi dhe ke parasysh kemi shumë bashkë në Fransë se kemi pirë kafe në kafe de Paris tore jemi rritur bashkë. Bëni follow Poçi Outlet, bëni follow se do në ndimoj për emisionin e YouTube-it. Na duhet shumë Poçi, është bashkëmëtori jonë me i mirë.